Komuna Ulqinit dhe Bashkësia Islame Ulqinit mbajtën mbledhje komemorative në ndërim të jetës dhe veprës së bashkëvendasit ton, adetarit, humanistit, njeriu të urtë dhe priesit fetar, Recep Efendi Lika. Familjar, miq, kolegë, e të gjitha ata të cilët e kujtojnë me shumë mall, u mblodhën për të nderuar dhe kujtuar një njeri të jashtëzakonshëm, Imam Recep Likën, një figurë që la gjurmë të thella në zemrat dhe mendjat e secilve. E kaluara e tij, e veprat dhe mësimet e tij do të mbeten gjithmonë të pranishme mes nesh. Imam Recep Lika ishte një njeri i fesë dhe i dijes, një udhëheqës shpirtëror dhe një model për bashkëpunimin e harmoninë ndërmjet komuniteteve. Mbledhja komemorative filloi me një minutë heshtje. Imam Recep Lika shërbeu me pasion dhe dedikim, duke sjell mesazhin e paqes, dashurisë dhe respektin për njëri tjetrin. Angazhimi i tij në promovimin e vlerave humane dhe morale, si dhe mbështetja e tij për arsimimin dhe zhvillimin shoqëror, do të mbetën një trashëgimi e jashtëzakonshme për brezat që vijnë. Të pranishmit, me fjalë rasti i përshëndeti kryetari i komunës së Ulqinit, Genci Nimanbegu, kryeimami i Bashkisë Islame të Ulqinit, Ali Bardhi, kryetari i Këshillit të Bashkësisë Islame, Blerim Bajraktari, zëvendës reisi i Bashkësisë Islame të Malit të Zi, Omer Kajoshaj. Nderuara familje Lika, nderuar Nexhat, të nderuar Gjylie, të nderuar kryetar Bashkësisë Islame të Ulqinit, zoti Bajraktari, kryeimam Bashkësisë Islame, Ali Efendi Bardhi, nderuar ministër Gjeka, të nderuar imam, klerik të gjitha konfesioneve, të nderuar të pranishëm. Sot në këtë mbledhje komemorative, jemi mbledhur për t'i dhënë nderin dhe ta përkujtuar me respekt Haxhi Recep Efendi Likën, i cili para disa ditës u nda nga jeta. Për të folur për Recep Efendi Likën, për punën e tij, për veprimtarinë në shërbim të fesë dhe kombit, duhet kohë gjatë. Por është një kujtim që secili nga ne e ruajmë në kujtimet më të mira dhe më të bukura për këtë njeri me të cilin jemi mburur për herë. Ishte një personalitet që dha një kontribut të jashtëzakonshëm si klerik i shquar, si bamirës, zemërgjër, edukues me plot durim e përkushtim me vlerat më të spikatura, këtu në Ulqin, në Malësi e me gjërë. A e donte vendin e vetë, e donte trollin, Ulqinin, e donte Malësin, për të cilën flisë për herë me adhurim për punën e tij atje dhe për mikpritjen që hasi në atë vend. Emri i Recep Likës, që së bashku me të ndjerit Gjergj Gjokaj dhe patër Gjergj Mastjepaj, do të mbahet mend gjatë dhe i kanë siguruar vend vetes për rolin e angazhimin e tyre për lidhjen e Malësisë. Për të cilën gjë, edhe për këtë vepër të madhe, Recep Efendi Lika u dekorua nga Presidenti i Republikës Shqipërisë me titull Kalorës i Urdhrit të Skënderbeut. E nderuar familje Lika, nderuar Nexhat, të mbani në mend dhe ta keni për nder. Ai do të mbetet për herë një shembull i bashkimit të shqiptarëve të gjitha besimeve dhe përfaqëson simbolin e atij margaritari që karakterizon kombin tonë në qytetrimin e sotëm botëror të bashkëtesës dhe respektit të gjitha besimeve fetare. E nderuar familje Lika, jam i sigurt që ikja nga kjo botë e Recep Efendi Likës do të lejë një boshllëk të madh në mesin tuaj. Po ashtu jam i sigurt që porositë dhe mesazhet e urta që ai ka lënë do të na shërbejë të gjithëve si mësim i vyer në jetë. Duke u shprehur edhe një herë ngushëllimet tona më të sinqerta, lutemi që shpirti i tij të pretë me paqe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Falemderimet i takojnë Zotit, paqja dhe mëshira Zotit që mbi pejgamberin ton, alaihi salam, mbi shokët e tij besnik, familjen e tij fisnike dhe mbi gjithë ata të cilën ndjekin pasojnë rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e fundit. E nderuara familja Lika, i nderuar kryetari i komunës, zotnik Genci Nimanbegu,
i nderuar ministër Zotni Fatmir Gjeka, i nderuar kryeimam i Ulqinit Ali Efendi Bardhi, të nderuar hoxhallar të pranishëm, jemi mbledh sot këtu për të kujtu një burrë të madh, njëri i urt, njëri i cili ka qenë shëmbulltyr i vlerave njerëzore, ish kryeimamin ton Recep Efendi Lika. Njëri i cili ka kontribu dhe ka qenë shëmbulltyr për të kontribu për fenë dhe për kombin dhe për qytetin e përgjithësi. Vdekja e tyre burrave të mdhej në kujton vetëm një ajet ku thot Zoti kullu men alejha fa. Një dit çdo gjëje i vjen fundi. E nuk mbetet vetëm se vepra e mirë, vepra e sinqert, vepra e cile bëhet për Zotin, për kombin dhe për njerëzit e vet. Ky burr nuk do të mbetet kujtim vetëm tek familja e tij, por tek gjithë xhamati të cilin e kemi njohur dhe kemi mësuar prej tij. Edhe pse në moshë të thyer, çdo herë ishte prezant në safin e parë, shpesh herë edhe në xhamin ku unë ushtroj detyrën si imam. Do t'i mungoj edhe safi të parë. Zoti e mëshiroft dhe ja lehtësoft rrugtimin e tij në përjetësi. Me këtë rast si kryetari i Bashkisë Islame, shëzoj rastin ta falenderoj shumë edhe kryetarin e komunës, edhe komunën e Ulqinit për këtë vepër madhështore dhe për mbështetjen e vazhdueshme që jep komunitetit ton apo institucionit ton të Bashkisë Islame. Mendoj dhe jam i bindur se një bashkëpunim i fuqishëm mes këtyre dy institucioneve do të ndihmoj që përhapen vlerat morale, fetare, qytetin tonë që janë të rëndësishme shumë për vendin tonë. Faleminderit. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, më shirusit, më shirëbërsit, ndëruar familja Lika, ndëruar kryetari komunës e Ulqini Zotin Gjensin Imanbegu, ndëruar Zotni Minister, Fatmir Gjeka, i ndërum Zëvendës Rejsi, Zotni Omer Efendi Kajoshaj, i ndërum Kryetari Mezhlisit Bashkisë Islame të Ulqinit, Haxhi Blerim Efendi Bajraktari, i ndërum Kryetari Kuvendit Bashkisë Islame në Malin e Zi, Haxhi Isa Aloshi, i ndërum i ngarku me punë në ambasadën e Malit të Zi në Kosovë, Zotni Bernard Çobi, antar i Meshihatit Bashkisë Islame në Malin e Zi, Zotni Faruk Buzuku, të ndërum të afër, miq, dashamir, koleg, imam, ju përshëndes zgjidhve, edhe njëherë me selam dhe mirë se keni ardhë në këtë tubim. Jemi mbledhur sot këtu në sallën e kuvendit komunal të Ulqinit për të mbajtur mbledhjen komemorative, me rastin e ndarjes nga jetat e pashvendësit ton, adetarit, humanistit, njeriu të urë dhe prisit fetar Recep Efendi Lika, organizimi i përbashkët i cili inicohet nga Komuna e Ulqinit me Bashkinë Islame në Ulqin, ku gjej rastin falenderoj kryetarin e komunës Zotni Gjensin Imanbeku, familjarët dhe ju të pranishme që keni ardhë për të nderuar të ndjerin Recep Efendi Lika. Në këto pak rreshta, do të mundohem që të flasë për jetën dhe veprimtarinë e Recep Efendis si personaliteti me i shquar, apo ndër personalitetit me të shquar të qytetit tonë, në kohën bashkohore në Ulqin. Recep Efendi Lika ka lindur në vitin 1940 në Brajsh të Ulqinit, në vitin 1956 në Kreu Shkollën Fillore në Katërkoll, me pasu regjistruar në medrese në mesme Alautin në Prishtin, ku u diplomua në vitin 1960. Pas diplomimit në medrese në vitin 1963, emrohet si imam i Xhamisë Hysen Pashës në Plevle, nërka që në vitin 1987 u caktua si imam
në xhamin e Qasim Begut në Tus, i cili shërbau deri në vitin 1987, ku më pas do të transferohet si imam në xhamin e Bregut në Ulqin, ndërka gjatë shërbimit e tij në Tus, ai u regjistrua në Universitetin Islam të Libis, Bejda, por për shkak të rrethanave të krijuara nga shpërthimi i revolucionit atij u detyrua që të ndërpres studimet dhe të kthehet në vendin e tij. Në Ulqin në vitin 1996, përveç shërbimit që kreu si imam, një herit kreu dhe detyrën e sekretarit, në vitin 1998 ai u emëruar si imam i xhamisë Mezjahut dhe kryeimam i Ulqinit. Dy mandate ka qenë antari Ilmijes, tre mandate antari Bashkisë Islame në Malin e Zi dhe një mandat antari Kuvendit të Nalt të Bashkisë Islame në Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë. Duhet veçuar që gjatë shërbimit të tij në Tus, Haxhir Recep Efendilika ka qenë njëri ndër themeluesit të beslidhjes së malësisë të mbajtur në 1970-ën për të shuar gjakmarrjen. Ai kreu haxhin 7 herë, detyrën e kryeimamit e kreu nga viti 1998 deri në pensionimin e tij në vitin 2010. Ndërkohë që duhet shtoj se në vitin 2021, si që dhe cek nga para folqit, Presidenti Republikës i të kuronë çmimin e lartë të Skënderbeut, kalorës i Skënderbeut. Ai duhet të theksohet edhe një tjetër gjë me rëndësi, sepse gjatë luftës e Kosovës, ku ishin të shpërngullurit pra nga Kosova, muhaxhirët që kishin ardhur për të strehu për një kohë, ishin e kryet e organizimit për dhënien e ushqimit, strehimit e këtyne të shpërngullurve që kishin larguar nga lufta. Me rastin e 30 vjetorit të ardhës së tij në detyrë në Ulqin, Mezhlisi i Bashkisë Islame me datën 13/5/2017 i kushtoi një program të titulluar Një jetë në shërbim të fesë në qendrën e kulturës në Ulqin. Recep Efendilika është personalitet i shquar i vendit tonë, i cili kontriboi si imam dhe si predikues i mesim besimit në Ulqin, me dijen, aftësinë dhe meqërinë e tij gjithmonë ka ditur që të promovoi vlerat e duhura në kohën e vetë, duke i prezentuar ato në mënyrë të kuptueshme dhe të qartë tek xhamati, si dhe çdo herë është munduar që të ruaj dhe promovoi islamin bazë të gërshetuar me traditën e vendit. Po ashtu një element tjetër që duhet të veçohet gjatë punës së tij, ai së bashku me disa kolegë si Bajram Efendin, Rostem Efendin, Ali Efendin, është kontribut në unifikimin e besimtarëve muslimanë në të gjitha trevat, sidomos në komunën e Ulqinit ku jetojnë dhe punojnë ata, duke i nxitur në frymën e bashkëtesës ndërfetare dhe të respektit të ndërsjellët edhe mes konfesioneve të tjera. Aktivitetet dhe veprimtaria e ti fetare dhe adetare për kohën ishte një risi në mesin e popullit shqiptar, kryesisht për vetë bashke fetare të ti musliman, ku një nga levizjet me të mëdha të nëzitura për ti është përkrahja dhe mbështetja madhe që ai dha për hapin e mejtepeve në të gjitha xhamit dhe dhënien e mesim besimit për 600 xhanca që ai vetë i ka kalu nga dora e ti. Edukimi i ti, jo si një hoqë thjesht, por si një dietar i vërtet i pajisur me dituri, të ndryshme fetare, adhëtare, shkencore, e bëjnë Haxhir Recep Efendiliken njeri me dhunti të veçanta për thithin e diturive si dhe transmitimin e tyre të këpopulli. Figurat e tila që i kanë shërbyr vendit dhe mbajtjen e traditës fetare dhe komtare duhet të vlerësojnë jo vetëm nga besimtarët dhe institucionet fetare, por nga i gjithë komunitetin si dhe institucionet lokale të vendit, të cilët duhet të vlerësojnë punën dhe kontributin e tyre duke injësuar dhënien e ndonjë mirënjohje, emrin e ndonjë rrugë, në mënyrë që kjo të jetë shembull për të gjithë ne, por edhe për të gjithë brezat e arshëm se si duhet të çmohen personalitetet të tilla për kontributin ndaj besimit, kombit, qytetarëve të vendit e kështu me radhë. Ne si institucion fetar dhe si imam duhet të ndihemi krenar që jemi trashëgimtar të këtyre figurave të shjuar të vendit tonë dhe më gjerë dhe të marrim përsipër të çmojmë me tej punën dhe veprimtarinë e tij. Puna, veprimtaria, edukimi e përkushtimi e Haxhir Recep Efendilikës për hapsiren tonë dhe të mbes për gjithmonë e nderuar dhe e vlerësuar. Janë të shumë çemuj nga jeta dhe veprimtaria e Haxhir Recep Efendilikës dhe se ato nuk mund të arrijen që të përmbledhen sot këtu të gjitha, por shpresojmë që në një të ardhme të afër të organizohet edhe ndonjë simpozium kushtuar jetës dhe veprimtarisë së tij e cila do të pasoj me ndonjë botim me pas. Dhe në fund, falenderoj Komunën Ulqinit për këtë organizim,
kushtuar e xhepe frendilikes, i lutem madhi Zot që ta këtë marrë në mëshirën e vetë të ndjerin, dhe një dit të takohemi qilë së bashku në Gjeneti Firdaus, ndërsa familjarve, familjes Lika, dhe të afrme të kenë shëndet të plot, dhe të pasojnë dhe të arruen me dinjitet rrugën e ti. Amin. Ndëruara familje Lika, ndërori në gjatë, ndërori kryetar i Ulqinit, ndërori minister, kryetar i Bashkisë Islame të Ulqinit, ndërori kryimam, Recep Efendia nuk ishte vetëm Ulqinit, po ishte lej malësis, lej gjithë malitësi, prandaj e ndjeva të nevojshme që të vit i flasë allë në 2-3 fjalë. Hoxha nala ndroi jetë, por në Bashkinë Islame na e la një trashëgimi me shumë vlerë, e cila do qëndroi e pa luhatshme me vlerë sa të jetë jeta. I malli Zot kur cakton të pejgamber të dërguar për të përcjellë mesazhin, nuk i çon të engjujt, po zgjell të njerëz nga mesi i popullit, sepse aty ka një mrekulli, një filozofi, një kuptim. Sikur të çonte melek, pra engjuj, njerëzit do thonin, kollaj të kaj, nuk lollet, nuk e merr uria, nuk ka nxehtë, nuk ka ftoft, ne jemi njerëz. Kështu i malli Zot çon edhe njerëz të mëllenj në mesin e popujve të vezhel, të cilë do jenë shembull dhe doja ndaloj mundësin të tjerëve të thënë kolaj të kaj, sepse nuk është njeri, nuk është, është engjull. Nuk mund të thonë asnin nga punonjë si të Bashkisë Islame, pra konkretisht hoxhallarët, kolaj të kishte Recepi, ata se mërë teoria, a i kur s'kishte nxehtë, kur s'kishte ftoftë, a i nuk lollej, po gjitha i bante sepse ishte njeri si të gjithë neve. Por në atë trashëgimi, dy gjëra më rëndësi që janë mësim për neve. E para, sa herë që takoja Recep Efendin rastësisht, nuk e dija, apo shkon në xhami, apo po shkon në kafe. Nuk e dija a është duke shkuar në Mevlud, apo është duke shkuar në pazar. Nuk e dija a është duke shkuar në darsëm, apo është duke shkuar në hatër, si themi ne atje, në gjenazë. Sepse çdo herë ishte pedant, çdo herë ishte hoxh. Hoxh ishte edhe kur shkonte në kafe, edhe kur shkonte në xhami, edhe kur shkonte në hatër, edhe kur shkonte në darsëm. Hoxh ishte nga mëngjesi deri në mbrëmje. Nuk tërprohej nga titulli. Ishin dietarë të hershëm, ata të cilët e vendosën të nevojshme që hoxha, sikur edhe ushtari apo edhe polici apo edhe gjyqtari, ta ketë një uniform, se kur të eci rrugës, jo vetëm në xhami, po kur të eci rrugës të tjerë të dinë që aja është hoxha. Në qoftë se doni diçka të dini për feje, aja është, pyet një, edhe kur është në rrugë. Pra nga aty është uniforme e hoxhës, nga aty është çalmi. Dhe Recep Efendia nuk tërprohej. Dhe kjo është trashëgimi shumë e madhe për neve, se ta kemi mësim, se mos të tërprohemi ne, se kemi vendosë të marrëm mbi vete titullin hoxh, se mos të tërprohemi, se tjetër kush kur të na shoh ta dinë se jemi hoxh. E dyta, që e thash, nuk është vetëm i Ulqinit, po ishte edhe i malësisë, edhe këtu në Ulqin, por në veçantë në malësi, struktura e popullatës është e përzier. Dhe ne hoxhallarët vazhdimisht flasëm, ata që është mësimi islam, pra toleranca. Flasëm për tolerancën. Ai nuk fliste shumë për tolerancën, ai jepte shembull të tolerancën. Ishte personalitet përbashkues. Dhe unë, kur vendosi të shkojnë tuz të pi kafe, e mendoj, a thua dua rrisun që një ditë të flasët për mua, sigur flasën për Recepin, a i rrinë tele me Priftin, a i rrinë tele me të Krishterin, a i rrinë tele me komunistin. Pra në kohën komuniste, kur komunisti ishte antifetar, a i e fitoj e lë respektin e tyre,
e fitoi respektin edhe të atyre që janë të besimit tjetër, pra shqiptarve, krishterë, katolikë. Të mësojmë neve të cilë duhem të ushtrojmë detyrën hoqë, se kishin model një hoqë i cili me personalitetin e ti, me karakterin e ti, me guximin e ti, e fitoi respektin si personalitet përbashkuos, jo personalitet përçars. E vërtet është, se sot është shumë kollaj të jemi përçars, shumë kollaj të jemi përçars fetar, të jemi përçars politik, të jemi përçars kombëtar. Është e vështirë, por e kemi model personalitetin që ishte njeri dhe jetoj me neve, se po, është mundur se me pa turp, pa frig, pra me kurajo, atë që ja jep vetë titulli hoqë, atë që ja jep vetëm qalmi që është i bardhë, i pastërt, se mos të tërprohet të ullet me kado, duke mos u frigua që kur do qohet, do len një shije të hilur. Jo, Recep Efendia, ku do që shkonte, len të një shije të ambel. Folët, para me jetë, ka që kisha unë obligim të them, e përshrita dhe thaqë, se nuk është vetëm i ulqinit, po asim malësis, po në është të lejkrit malitëzis, sepse karrierin e ti si hoqë, që shta dhe kryimami filloj në Plevle. Pra, po ju tregoj, unë e di se e dini, por po ja rikujtoj. Recep Efendia ishte model për të gjithë hoxhallarët në Maltezi, ishte model edhe për ata në Rozhaj, edhe për ata në Plevle, ja kishin lakmi. Dhe jo vetëm unë, si një nga Malsia, por Allaj nga Rozhaj, apo nga Plevle, Allaj Boshnjaku, e vetëm Shqiptari, ja ka lakmi se një ditë të flitet për tanë si që flitet për Recep Efendin. Recepi Rahmet Pastë. Në emër të familjes, foli djali të ndjerit Recep Lika, Nexhat Lika. Të ndërruara, zonja dhe zotri, se pari dëshiroj të falenderoj organizatorët, Komunën Ulqinit dhe kryetarin Gencni Malbegun, dhe Bashkinë e Islame të Ulqinit në krye me kryemamin Ali Efendi Bardhin dhe kryetarin Blerim Efendi Bajraktarin. Baba im me tha kush? Me tha kur isha i ri. Kush është i mirë me Zotin, është i mirë me njerëzit. Dhe kush nuk është i mirë me njerëzit, nuk është i mirë as me Zotin. Ky është një parim prej parimeve që ishin moto në jetën e babait tim. Kjo e beri që i të jeti i butë dhe i embel me gjithë njerëzit, duke mos bërë dallime në mes njerëzve të cilit komb apo besimit i takojnë. Ai qëllimin e realizoi. Dëshmi për këtë është respekti që treguan njerëzit të besimeve dhe komuniteteve të ndryshme me rastin e përcjelljes të babait tim për në jetën e tij dhe shtëpinë e tij të përhershme. Fjalët që i shprehen në bisedat me mua ishin të tilla se atë qëndimin ti me pomarrisnin për njëkosisht edhe të qëtëhonin. Në shte kënëri për mua dhe familjen time që kisha një baba, një gjysh, një vëlla, një vjehër, një aqë edhe një dajsit të tjilë, një daj të veçantë. Zoti i madh e më shiroft dhe i qoft i knaqur me të, ju falenderoj të gjithë juve për prezencën e juaj. Zoti ju bekoft të gjithë. Edhe pse fiziku i tij nuk është më mes nesh, mësimet dhe trashëgimia e tij do të jetojnë për herë. Le të angazhohemi që të ndërrojmë kujtimin e tij, duke vazhduar punën e tij të mrekullueshme dhe duke përhapur mesazhin e tij të dashurisë dhe mirëkuptimit.